me të dy florat në studio, do të realizojmë recetën e radhës, do të ndalemi tek pasta. Ju ka shkuar mendja që mund të realizohet një pastë me ftua? Sa ka provuar ndonjëherë? Mua jo, vetëm ty po të pati shkuar në mendje, se që të na e bësh. Tani fantazia e Florit për të më bërë mua për vetë. Ka kaluar i zemrës apo? I zemrës. Po. I akrepit. I akrepit, më fal, se ngatro. I nga troke shumë shpesh zemra ta njëza. Të thash të gjithë zemra në shpirtri ju të rras. Shumë e bukur. Ti tatuazhi po më bën për vete deri tani. Ça, një me një. Mos të zhvishem unë se kam gjysmën e trupit. Tani ta një fjalë shumë të bukur. Si e the momentin? E them nga zona ime, çao val. Kur çao val, kur zjen ujë. Do me përkthys, çao val. Po. Jemi fikse momentin për pasta, në moment që zjen blon ujë, e rregullojmë dhe me krip. Ne i themi në shtëpinë time, i themi kur zjen ujë, ka det. Ka det, ka det. A ka det, thot gruaja, po, i themu, sot ka shumë det. Edhe i jedhim pastat për sot. Atë rregullojmë me krip, unë do eci me syrin tim. Po. Nuk është se kemi shumë ujë. Dhe gjithmonë provohet. Mbien keq, po unë do ta provoj. Jo, thoni ça doni, shefat me gishtë televizion, po. Shefat me gishtë provoj, nuk provojnë kurrë me. Po. Mua më pëlqen diçka tjetër tek ju të dy, që e keni virtyt shumë të mirë se cili, edhe keni edhe nga një pikë duke qenë se jeni mirë me folkun, me gjuhën popullore të përdorur në shtëpi, se në fakt normalisht tradita është koda njëza. Duhet harruar dhe është koda njëza ta shesin vetëm ndonjëherë për elitar të mëdhenj, fillojmë të përdorim nga këto fjalë të mëdha, nga këto italianizma dhe greqizma, ta kujtojmë se çfarë tjetër. Mjafton me qenë komod, merremi vesh ndonjëherë, kjo ka rëndësi. Dhe se ruajmë dialektizmat janë pjesë e gjuhës. Edhe se ruajmë traditën, edhe se ruajmë le të themi folklorin apo le të themi gjuhën tonë, nuk është keq ndonjëherë. Është histori. Oh je. Mbi të gjitha. Tani ne do të bëjmë pastat, pasi ciao Vlimi si ishte? Ciao, ciao Vala. Ciao Vala. Do të bëjmë makaronat, kemi zgjedhur makaronat që Teuta sjell në tregun shqiptar, të cilat përveç se do të kombinohen me ftojë në përmbajtje do të kenë edhe arat, edhe krem djathi, do të kenë edhe djath gorgonzola. Edhe këtë gjalpin apo e kemi kështu si shoqëri? Unë të përdora për ftojnë, pak për të zbudur të shi. Pak më parë bëm antipastën e lam lëkurën e ftojnë, ndërsa tani do të ajshim lëkurën. Ke zgjedhur të ajshim lëkurën duke qenë se të duhet më pak efort. Po, më duhet të jetë me butë. Në prerje, gjithmonë ollë, sepse shien do të lëshoj në... Më përqenjë të gënjatë. Nuk thonë hold, po thonë all. Gjithmonë all. Një pik minus. Ja, ja. Bëjshë ka. Një tjetër pik plus e di përse merë akrepi. Merë për faktin që i bënë recetat aq të thjeshta, me pak përbërës, me pak shpenzime, ama shumë të shishme. La, të shënë frishe që aketë. Si djem nga Vlora po gatuani me gjaketë. Unë nuk e kuptoj pse është për hapur kjo lufta sot mes meje dhe Florit tjetër që ne duhet të bëjmë patjetër për vetë. Nuk e di, ishte një pyetje me shumë dashuri nga ana juaj. Po, ishte një pyetje. Më thatë zgjidh. Cili nga Florat të bën për vete? Nuk tham që zgjidhesh me gjithmendën. Mazet e pra. Dhe si ju tha sola më ftojnë, feta tolla me pak fare gjalp. Shumë pak, sepse do edhim dhe krem qumshi edhe gorgonzola. Vetë vetë ju janë të rëndë në natyra. Do përdojmë gorgonzolën. Kjo shkrinë direkt, nuk ka nevoj shumë në zjarë. Atër, ajo që po përpiqesh të bërte, me sa po kuptoj unë, është një balancim shijesh. Përsa ko, kuptoj është i ëmbël edhe jashtë në të një të një ko. Ja, ata stinë do të ndrysi me kremin e qumshit. Pa përdojrë sheqerë, sepse së nëjle jodë në pasta. Po edhe makaronat. Pra, nëse keni ftojnë në shtëpi, mund t'i servirni edhe në formën e pastës. Ne makaronat i bëjmë shumë shpesh, edhe me djathra. Zonjat dhe anvisat në shtëpi, familjet shqiptare kanë filluar të përdorin edhe djathin gorgonzola, shpesher duke e bërë pjesë të recetave të tyre. Kështu që servirni një menu ndryshe sot, me përmbajtje ftojë. A një zamë, sa ko do të bëhet kjo ftojë jotë në furë, se ka njësur që pjesën e partë njësën? Do edhe pak fare, e di që mund të hahet edhe kështu, por të lëmë edhe 3 minuta, je dakord? Jam dakord. Jeni dakord, dhe do të aprovosh shijen,
Kush nga Florët do m'japi më shumë? Nuk e di pse sa shoh. Shoh një njeri që ka veshur paliçeta më vjen dia bëj kështu. Sta. Po ti nuk i ke elastiku. Nuk i kam elastik. Edhe 3 minuta the? Po, edhe 3 minuta fiks. Mhm. Ndërkohë vazhdojmë vijojmë recetën tjetër paralelisht. Shef, punë ftojtë është që të prish gjithë balancat e kuzhinës sepse do atë kohën e vet. Edhe unë me pastat që ju thash, më vonë odha makaronat, sepse normalisht po të qenë një recetë e thjesht, do nisim, dhe idhim makaronat, pas e bënim cukon direkt. Po të dinim të bënim dhe kaqen e për shtupira, do ishim punësuar dhe gjithë në për restoran. Me kremin e qumshit. Edhe da kishim rogën nga 3-4 euro në muaj. Se në këtë mëzdim kohë dhe gatimit edhe dhe parë përgatitit. Dhe një pik tjetër ekstra për akrefin i cili ka edhe rogë të majmes, është kuzhinje. Nuk e më hojë në asim moment, nuk tha që se kam 3-4 mirë. Është e vështirë puna e restorante, shumë. E vështirë, për një shef është e vështirë. Edhe në televizion gjithashtu. Po jo, u qaj alin, po... Ka pun pa vështërsi. Nuk diskutohet. Po është punë me stres dhe gjatë gjithë kohës si në trysni. Je në trysni. Kurioz jam. Nuk ke moment. Çfarë stresi përjeton gjatë stresi, në qoftë se të bëhesh për të shkuar në banjo nuk shkon dot, sepse ke 15 minuta për të bërë. Ama për këtë stres, po flet. Stresi pse jo, e hodha në formën e shaka. Po është klienti vjen për të respektuar, përveç se do vi për të degustuar, do vjen për respektin e restorantit dhe nuk ka se si që ti ta lësh në pritje apo mos t'ia bësh siç duhet. E kuptoj. Jo, se zakonisht po të kishe stres shefi në momentin që do i thoja kamarerit, dëgjoj se kjo pjata nuk është e mirë, nuk jo, aty nuk quhet stres, është ëngër të mortë pse. Çfarë thua? Nuk di shaka. Jo, duhet i përkushtohesh, gatimi këtë ka. Po nuk i vendose 100% veten tënde në unë do bëj këtë past ose këtë mish ose këtë recet. Aq e vogël, po duhet shumë impenjim. Dhe du t'a bësh me zëmër, po nuk e bërë, bërë është kele shko. Sigurisht në 70% është sigur që du t'a kthejnë. Ashtu dhe? Po. Edhe si funksionon kërë momente që ty t'a kthejnë një recetë e ribën edhe njërë nga e para, dhe qëfar ndryshon ti në ribërin e recetën? I vëtë dashurje. Aaa, dhe pjesën që se kështë e vëmë për para. Gata ardhë në këtë djetë. Jo se ndotë... Pra ndaj, dheri tani janë shumë të mirë në receta, të kuptova, e kuptova. Kujdes të mos nuk vësh dashuri sot ke spagetis e të da marja njëzë dhe ta edhe nga koka. Aman se meshkujt për të fituar zemrën e femrave zakonisht, pjata e parë që gatuajnë për to është janë makaronat. E kështu që është një pik e fituar kjo. Na e kam bërë ata italianët. Akoma pa nisur, po. Na e kam dhënë atë mënyrën klasike si janë makaronat. Ti qëfar do bësh që të më bësh për vete? Si çdo ditë edhe sot. Tarator me hudhër edhe kost. Mund të bëj për vete. Jo, mirë, për të më bërë për vete duhet të bësh ato xhonglimet që të surprizosh Florën. Prapë? Po. Pjatën, bëjmë pjatën. Prapë? Apo me xhaketës. E bën dot me xhaketë? Unë me xhaketë bëhet më kollaj njëzë. Nuk e kuptoj këtë njëzë pse do të më vëj mua në sfida ditë për ditë, se mos na sjellësh tasa njëzë. Kjo bën punë? Po, bën. Me çfarë do lloj pjate e bën? Unë mbaj edhe tenxhere dhe tigan, nuk është se mbaj vetëm pjata. Ashtu ë? Po. Po mirë atëherë. Mi sillni tavë për shumë, ose një pjatë katrore nga ato të mëdha. Jo, se kam frikë. Me këtë jam e sigurt që do ta bësh. Mi sill pjatë katrore, kam seriozisht. Dëgjoj Flori, se Anjeza për shumë po vdes, ka një 3-4 emisione rresht që derisa unë të thyej një pjatë. Shi. Kjo është e vogël, po hajt më, do përpiqem me këtë. Që e pa parë fare. E disa vite kam punuar në kamarierë? Ja. Opa! Bravo! Bë, se theju! Pritse, e bën edhe me hedhje. Përdor pjatën tjetër. Vazhdoni më shonë. Nuk kemi shisha në provës tjetër. I ka shdukur shishët me qëllim. Se kalova testin 100%, se fitova këtë pikë. I ka shdukur me qëllim. Të të bëj një pyetje teknike, me qenë se i gjongluam gjitha këtë që kishim për të bërë. Kam shumë problem për të dalluar spagetin kur zjen, dhe le themi që është fiks në atë momente që duhet të hequr, përveç se për të aprovuar, ka ndonjë formë tjetër për të dalluar? Është eksperienca që duhet të shofësh me sy. Në momentin që... Nuk janë zirë, unë dalloj, për shumë që nuk janë zirë, ashtu si që duhet. Duhet të shofësh me sy, sepse kur lëvizin, në mënyra si lëvizin, që ose bjen qik më posh, nuk sti që ato duhet. Por nëse unë ndjekat minutajën që shkruet mbrapa qeses gjithmonë. Qive, minutajë është nga tenxherja në tigan dhe për të ngrën direkt. Po nga tenxherja në tigan do vazhdoj akoma përzirja. Duhet edhe një minutë në tigan. Qose ka 8 minuta të shkruar, 5 minuta në tenxhere, pas e do kaloj 3 minuta në tigan, edhe të rial tente. 2 minuta vazhdojnë asë nga momenti tigani, në qojmë në për tavolinat e shpis, edhe ajo është zjerje.
E di çfarë problemi kam unë njerëza, më ndodhi një ditë. Përpara se të vijojmë ndërkohë me recetën, u zgjua. Jam po je çik më erë, në fakt. Po ishi, u zgjua vajza në mëngjes. Edhe kam mësuar ose ku e kam mësuar këtë në kopër që do ta haj vezën qull. Po. Edhe më thotë që ti bën një vezë qull, edhe unë ç'bëra? Surbulle. Surbulle. Unë nuk e di as si bëhet surbull. Ne mora një kështu tenxhele, themi dhe futa tre vezë. Dhe vendosa, njërin ta heq 2 minuta pasi kishte zier. Tjetër me hoqa mbas 4 minutash dhe të fundit hoqa mbasi ishte çar. Tash njëra do dalë surbull tani nga këta. Jam i zgjuar si në të. Shumë i zgjuar. Shumë i zgjuar dhe nuk e as pak nikoqir. Jo, ashtu si jam. Minus. Minus. Tani më jep një plus mua për recetën që kam realizuar. Ta heq tani se kaluan 3 minuta. Mund të marrësh një nga dorezat sepse është nxehtë tava. Ai një burrat i ka burra këtu. Burri që është burr e heq tavën nga furra. Shumë thjesht. Si sot rregova ai burri. Burri që është burr e sill tavën duke kërcyer. Tani za paska që nga pjekur. Është pjekur? Ta presim kështu feta fjalë. Do edhe pak më duket. Ah, do edhe pak. Jo. Mendoj që është pjekur. Ta kishim bërë pak me mjalt me kështu. Po. Duhet vetëm ta provoj pak se kam. Forma e ëmbëlsirë është thoj sheqeri. Nëse do. Sa mirë është pjekur, a? Çfarë? Për antipasta, me diafa si sa njerëzo. E servirim Flor. Bëhemi gati të dy. Nëse do të përvlohesh, ha direkt. Jo. Ke të përvlohemi ne. Ore Flori, ç'thua kështu ore? Një mënyrë shumë e mirë në fakt për të ngrënë ftojnë është edhe kjo që kemi realizuar ne në fund fare. E vendosim në pjekje edhe mund ta lëmë ashtu sa ham me lugë, mua pëlqen. Do ishte shumë mirë nëse do na kishte qelluar dhe pa krim banjeza. Ne do të ashi surprizat. Ja. Shumë mirë. Kemi pak. Jeni pak mjalt, pak lym, pak mjalt. Jeni pak lym. Dhe nuk mund ta imagjinosh dot sa e shijshme është. Nuk e di, unë tani flas me shijen time, po mua më pëlqen vërtet. Po ndryshe do ishte çudi nëse do kishe folur edhe me shijen time. Ja. Kujdes etiketat. Ma falë njëza, po kimi alti. Mi alti s'mba në frigorifer, po unë se kuptova, kush e ka futur, kush e ka për këtë gabim? A i që po fletë. Ta shiti do ashtë? Apo do flasësh? Jo, do ashtë, vërtet. Pse një regullë? Pse më sta? Mashallah. E, bën 5 orë në ditë palestër. Vetëm gjëra kreative, vetëm gjëra të bukura bëjmë. Kështu që avash ne po përmbyllim të gjithë xhiron e pjatave, nisur nga antipasta, më pas nga pasta dhe deri në fund me ëmbëlsirë. Por kemi edhe një alternativë tjetër, pasi ne do ta përdorim shumë bukur Flor, do ta përdorim ftojnë edhe në mish. Në njëza të zhgënjeva njëza? Absolutisht, ja. Po përpiqem më tepër mos pres gishtat sesa të pres bajamet. Mirë, e niste bukur momentin e prerjes. Vetëm momenti si erdhe. Mund ta provosh? Bëje pak këtu se e bëri shumë mirë. Atë prerjen e bukur. Ti vazhdon që unë do të që të pres gishtat. Gishtat futen gjithmonë nga brenda. Futen kështu anjeza. A shef? Ja, sekond. Urdhë. Bravo, bravo. Fitova në një pikë apo? Sa bukur të duket dora. Duket me muskuj. Nuk duket me muskuj, unaza duket shumë e bukur. Shikoj njëza që ndodhesh. Të i dhëmë këshu për dekor. E bëjmë këshu si orë. Qëfar bëke ti për të tërhequr vëmendjen në një vajzë? Qëfar së bërë? Një që nuk e sodhe tavën nga fura pa mbrojtëse, me dorë direkt. Me tango duke kërcyrë. Nuk e tia njëza sa kreativ mund të kemë qënë. A të bërë për shtypje? Të lumë shinduar. Do dilje ti me një djallë si puna ime në qofë se unë të isha beqarë? Akoma jo, presim edhe pak. Ti ura patë e fare. E vështirë. I kemi gati. I qave. Po ti të mërë me ftojnë, unë merem këthej. Jo, kam pjatën këthej të mërë, ja, po i vendosim këtu. Unë i vështova pak uj... Suplementar. Jo, uj në thjesht, pak kripë. Do shtojmë në tenxhere, po do kemi kujdes gjithmonë. Nuk se shtojmë nga tenxhera sepse ka kripën. Po duke i shtuar, ai vazhdon ka procesin e vet dhe shton shumë kripën. Ja, njëzë, se bukur bën dekor. Nuk e di ku do të bjerë në syja njëza me këto dekorat, po se kam mirë. Unë po ti, po i shtoj... Unë po mendoj dhe për ata që në ndjekin nga ekrani. Dhe, ja ku i kemi. Do t'i shtoj gjitha?
Jo, jemi në rregull dhe edhim. Se këto ja unë pastaj, ato i kemi okay. Për ekspozit. Gorgonzola dhe arra në sipërfaqe dhe shumë bukur. Më pëlqen mua këto pjatat e mëdha që kanë në mes. Ideja është gjithmonë që në recetën, në fund, në? Jo, nëse do bëjmë edhe për shtëpi, kur bëjmë ta nxjerrën gjithmonë fundi është më i miri. Po, se aty ri konkret salsa, po pse budallaja më gjithas lëre. Mirë ja. I shtojmë ndërkohë edhe arrat. Shtoj unë arrat tani në sekond. A një dhe shtoja bukur, mos më bukur. Do t'ja shtoj dhe do t'ja shtroj arrat. Se piperin e do. Piperin e zi. Pa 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 pa. Dhe po të kishim më është me zgjedhje, jo? Po. Pecorino ose grana. Dy lloje djathash. Perfekt. Lumshin duart. Faleminderit shumë. Flori, edhe për këtë ju bë fëmijë. Siç ke emrin. Jemi po, të dy dekori, djem Florin. Dekori nuk duhet të rimeftojnë se gjithmonë nxihet. Unë e bëra kështu për efektin e shumë bukur. Tani momentit. Të shkojmë të blejmë ftojnë sepse na ke bërë për vete sot me këto receta na ke shtuar dëshirën për të ngrënë ftojnë. Ndjekim tani ftojnë në treg. Tregu agroushqimor i Tiranës është kryeqendra prej nga furnizohen ndoshta të gjitha pikat e tjera të fruta perimeve, jo vetëm në qytetin e Tiranës, por ndoshta edhe në disa qytete të tjera rreth e rrotull. Ne kemi zgjedhur pikërisht këtë vend duke qenë te stina e vjeshtës për të bërë një shëtitje në përtreg dhe për të marrë një informacion në lidhje me tregtimin e ftojit. Çfarë lloje të ftojit gjejmë në treg, me çfarë çmimesh, ku ndryshon njëra lloj nga tjetra dhe disa këshilla të tjera që ju ftojmë të na ndihni në vazhdim. Kemi hyrë brenda kapanoneve të tregut agroushqimor të Tiranës dhe tani po interesohemi fillimisht për ftojin që vjen nga importi. Me hyrjen e sezonit të vjeshtës, fillimisht ftoi vjen nga vendet më të ngrohta mesdhetare. Ky ftua është nga importi dhe vjen nga Greqia. Atje klima është pak më e butë se sa në Shqipëri dhe ftoi del më herët. Ky ftua në treg mban çmimin 220 lekë të reja. Jemi këtu me një nga tregtarët e tregut agroushqimor të Tiranës, i cili me sa shoh tregton ftojnë e vendit. Ky është ftoja, ftoja vendi, vjen nga Korça. Vjen nga tregtar të tjerë këtu, tregtohet në këtë treg. Ftoja është siç e shikoni është cilësor, është i pastër, meqenëse është si frut i parë, tërhiqet në treg. Çfarë periudhe del kryesisht? Zakonisht ky ka konsumin maksimal 9 orë, 10 orë, 10 orë janar. 10 orë janar në periudhën e ftohtë. Është një frut sezoni apo jo? Ka sezon. Nuk gjejmë ftua vendi gjithë vitin, besoj. Jo, sigurisht që nuk gjejmë gjithë vitin. Ftua vendi gjithë vitin nuk gjejmë. Deri në fund nëntorit, 10 orë mund gjesh. Pastaj s'ka. Si frut është i freskët, por si periudhë konsumi nuk e ka në këto momente. Pra nëse do t'i blinim këto ftoj tani, do t'i ruanim për pak kohë. Sigurisht. Mirë do ishte që mos vilin ndërkohë. Shtyje edhe 10 ditë, dielja flas në Shqipëri, pastaj në zonat tjera, vende tjera nuk e di. Të shtyje edhe 10 ditë dielja. E kupton? Ose të vilet dhe të ruhet. Magazinohen në vera apo në vende tjera. Tani kush i ble më shumë? Familjarët, restorantet, ja. Punishtet ndryshme që përpunojnë, pak tregtarët që duan ta kenë si artikull në dyqan e blej. Kto importet është më i pastër nga ana vizuale. Dhe është i përpunuar, si thosh, i rregulluar, i përpunuar, i fabrikuar, i trajtuar. Dhe i trajtuar sigurisht me kimikate, me pastërti, i verdhur në të gjithë drejtimet. Çmimi ka ndonjë diferencë sa shitet? Normalisht është 1200 lekë, 1200 lekë. Çmimi ftohet. Krahasim me atë të importit është i ulët. Çmimi i tregut i ftohet tonë është i ulët krahasim me importit, sa i vjen nga 1700 deri në 2500. Si mas cilësis, kuptohet. Edhe kjo si mas cilësis. Falenderoj, zotri. Lutem. Tani do të bëjmë një krahasim midis ftojit të vendit
që e kemi parë të shitet në disa piga të tregut agroushqimor dhe ftoj të importit. Dallimi i parë është që ftoj i importit vjen me kuti të posaçme, ambalazhe të posaçme me shenjën e ftojit, ndërsa ftojin e vendit e gjejmë në arka të zakonshme. Gjithashtu, ftoj i importit është më i plot në kokrën e tij, është më i pastër, por gjithashtu duket pak edhe i vjetër në kohë, pra që është këputur para disa kohësh. Ndërkohë, ftoj i vendit i ka akoma gjethet jeshile dhe bishtin mund ta shikoni, një pjesë të bishtit e ka akoma të ngjitur dhe akoma jeshil. Do të thotë që është këputur vetëm pak ditë më parë. Shpeshherë ftojtë e vendit janë edhe të deformuar ose me pak krim, por kjo nuk është diçka që duhet ta trembi konsumatorin, sepse do të thotë që aty ku ka krim nuk ka pesticide, pra është një ftuaj i pastër. Ndërkohë nga ana tjetër, ftoi i importit është më i plot, nuk është i prekur nga krimbi, do të thotë që ka marrë ndonjë trajtim, por nuk është diçka e rrezikshme për shëndetin. Avantazhi i ftojit të importit është edhe tek pika e tjetër që mund ta gjejmë në treg gjatë gjithë vitit, ndërsa ftojin e vendit e kemi me sezon. E gjejmë vetëm në vjeshtë. Nga tregu kthehemi në studio për të dhënë këshillat tona për të përzgjedhur sa më mirë ftojin dhe gjithçka tjetër që ka të bëjë me produktin e ditës së sotme. E kështu jemi vendosur në studio bashkë me Aredinin, i cili do të ndihmojë sot na jap informacione të detajuara për sa i përket frutit si fto, por edhe pak mbi historikun, si është prodhuar kjo, le të themi, kjo pemë, si është kultivuar, nga ka ardhur dhe si ka mbritur sigurisht në Shqipëri. Po, sigurisht që historiku për ftojin ja vlen të diskutohet, për shkak sepse kemi të bëjmë me një pemë dhe një frut i cili ka ardhur në Shqipëri, por ka ardhur vonë, pavarësisht nga është rreth viteve 1500 ka ardhur në Shqipëri, jo më parë, ndonse është i kultivuar është shumë i hershëm. Gjithsesi përpara origina... shumë frutave të tjera që ne kemi në treg dhe i përdorim më shumë se ftojnë, ëh? Po, edhe në origjinën e vet ftoja është diku paralel me mollën ose përpara mollës. Po. Për nga origjina. Domethënë kjo është si zanafill, është shumë e hershme dhe në fakt ftoj ka pas deri në vitet 1900 ka zënë një vend shumë të rëndësishëm në kultivim. Mbas vitit 1900 ka rënë shumë nga kultivimi dhe është kthyer në një pemë disi të harruar ose të braktisur në fakt. Po përse ndodh? Po për nga kjo ka ardhur për disa hapa, për faktin se në fillimet e para ftoja është përdorur për gatim, është gatuar, domethënë nuk është për shkak të natyrës së tij shumë të egër, të karakterit të tij për të mos kaluar te kultivar të butë, të kultivuar për të konsumuar si një mollë, si një dardhë kështu me radhë. Ftoja është i vështirë për të konsumuar kështu si i freskët dhe është përdorur gjithnjë për gatim. Do përqendrim të madh në fakt momentin që ulesh të hash një ftua. Po, është vërtet. Kur ulesh të kesh dhe 2 litra ujë. Kjo është ka qenë lidhur edhe me kohën. Dhe ne mund të bëjmë një krahasim pa harruar për çfarë tham më parë, ne mund të bëjmë një krahasim me pse. Shiko, sot në bazë vitit 1900 njerëzit u bën më të predispozuar të zgjidhin gjërat shpejt e shpejt. Dhe shpejt e shpejt i zgjidhin me mollën në dardhën, nuk ishin pse merreshin me ftoj. Po, po. Për sa kohë ato ishin shumë më popullore dhe gjendeshin shumë më shumë më vështirë. Problemi i angazhimit të njeriu të erdhi duke u angazhuar, ndërsa të gatuash do të thotë të kesh dhe pak kohë. Po, sigurisht. Domethënë i bie që kjo është më shumë logjikë patjetër, do më shumë. Dhe kjo është dhe arsyeja. Pastaj vjen edhe për vetë karakterit të tij shumë të egër. Origjina e tij është nga Azia Perëndimore, kryesisht si një vend që kultivohin më shumë është Iraku i sotëm ose Mesopotamia e hershme. Për fakt, edhe për një fakt tjetër, pra se ka kaluar në këtë vjoshmëri. Për faktin se atje kultivimi i mollës dhe i dardhës ishte shumë i vështirë, të temperaturave të larta, të kushteve jo të mira kështu dhe ftoi rezistonte, gjente hapësirë dhe ishte kjo arsyeja që atje gjeti një zhvillim shumë më të madh. Edhe në fakt edhe për shkak sepse edhe gatimet e teknikat e gatimit atje ishin shumë më të larta për të përdorur edhe kishte shumë më shumë receta me ftojnë, po. Edhe për një gjë tjetër, faktin sepse përdornin yndyrna të tepërta dhe mbas edhe me këtë ishte dhe ky ishte në gatim ishte që e kompensonin, ndonëse si një cilësi krejt e veçantë. Dhe në vendin tonë, domethënë ka ardhur duke u përhapur mbas viteve 1500, turqët e kanë sjellë për herë të parë. Po ta marrim kështu pushtim pushtuesi. Fiks për kohën edhe me kohën. Sa kuqë e shpjegon Aredini, ëh? Prav, prav. Dhe
është vendosur dhe ka gjetur kushte. Disi kushte në vendin tonë. Ka qenë shumë popullor dikur, por popullor, po ta themi popullor ka qenë për faktin sepse nuk kishte familje që s'kishte nga njëftojnë në shtëpi dhe kjo konsiderohi, po jo mbjellje masive dhe deri vonë domethënë nuk ka se edhe kjo praktik vazhdon, ndonse është kthyer vëmendja. Është kthyer pak vëmendja. Sigurisht, tani me evolimin e kuzhinës gjithmonë të shefat e rinj. Është kthyer vëmendja rreth viteve 1900 deri 1920-ën që edhe në vende të tjera, sidomos në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, janë marrë me kultivimin. Tani më për ta kthyer këtë ftojnë që kemi këto para, që kemi një natyrë të egër që një frut jo i bukur, se nuk është frut i bukur, me deformime, me ngjyra jo shumë të këndshme. Edhe unë thashë në fillim të emisionit çudi këto poetë pse kanë këndur kaq shumë ftoj, edhe pse ka qenë shumë tur, gjithmonë kanë krahasuar me shumë gjëra. Po si shigunën për punën, ëh. Në fakt, nëse mund të jetë folur për këto, po përdori për shkak sepse e përdornin si një dhuratë në ditën e dasmës, nëse është përmendur kjo si fakt, përdoret ftojsi edhe për faktin sepse ne ftojnë e përdorim dhe aromatizues. Po, ka ne përdorim familje të ndryshme duke mbajtur, e mbajnë si aromatizues dhe krijojnë kushte të shkëlqyera në ndjen një aromë krejt tjetër duke mbajtur ftojnë edhe për cilësitë e tij që i reziston për një kohë. Le të ndalojmë pak tek cilësitë, tek vlerat ushqyese që ftoj ka. Domethënë janë paq të rëndësishme sa edhe mënyra që mund të përdoret në kuzhinë apo mbi, le të themi, mbi legjendat apo mitologjitë që kemi dëgjuar deri tani. A ka vlera si frut realisht për të konsumuar? Ka vlera. Ka vlera të shkëlqyera për faktin sepse përmban vitamin C, njëherë që është shumë e rëndësishme për organizmin, që ne e dimë se çfarë është vitamin C, pa u zgjatur fare për këtë që është tepër e rëndësishme. Dhe ka një element tjetër të shtuar që është pektina, që është një përmbajtje e veçantë të ftoj, por është edhe të molla, nuk e përjashtojmë këtë mundësi sepse këtu i kemi në të njëjtin grup, në të njëjtën familje. Po, është pektina është një substancë e cila në fakt largon yndyrnat. Largon yndyrnat, përveç se ka efektin rrugës. Ka efekt, jo, efektin e largimit, të heqjes. Të mos shiko. Largimi ka bëjmë një kuptim tjetër, zënë hapësire. Ne shkojmë diku zënë hapësire. Se këto janë si të njerëzit, si të bimët, si të kafshët, si të organizmi, si të metabolizmi, është zënë hapësire. Pra në qelizë, aty ku futet pektina largohet yndyra. Dhe nëse do konsumosh ftojnë, do të thotë që do ulësh nivelin e yndyrnave. Tjetër, dhe kjo është edhe arsyeja në gatim. Domethënë, në fakt, edhe për sa i përket pjatat e rënda, po flasim për vlerat, po. Shuan ato pjatat e rënda, vendet që konsumojnë yndyrna të tepërta janë kultivuesit më të mëdhej të ftohtë. Ndryshe nuk do kishte kuptim edhe pse ka është kultivuar në lindjen e vendit. Dhe Franca është një nga vendet që është marrë shumë me ftojnë, duke krijuar dhe nërshartesa shumë të fuqishme dhe për gjithë botën e këshumë e radhë. Mall të shartuara me ftojnë, gjithë nërshartesa bazë, pra bazë për të ftojnë. E ka bërë Franca për shkak sepse ajo është një vënd që konsumon së te përmi indyrna. është një nga vëndet me konsumin më të matë të indyrnave në racionin ushqimor. Tani, Ajridin, na e shpjegoj këtë proces që i ndodh dhe çfarë duhet të bëjmë, se dhe në momentin që bëjmë një sallat frutash dhe e servirim në tryezë, nuk duket fort. Një ndër përmbajtjet e ftojtë është edhe ajo që ne e quajmë tanin. Tanina, është tanina. Ngjyroset, merr ngjyrë kafe, shkakton rrudhje, që në fakt është shumë e mirë për organizmin, ëh. Po të flasim në sasira të rekomandueshme gjithë tanina, ajo merr ngjyrë kafe sapo bie në kontakt me oksigjenin dhe me ajrin. Ta. Mund të largohet, në qose aji që pre dhe zdo të shohë në gjyrën kafe, mund të bëj me pak limon dhe si për çdo gjë tjetër, ajo nuk do të marrë në gjyrën, në qose e pikon. Dhe, po në gjyra kafe, në përgjithsi, është e pëlqyeshme, sa po e shikojnë të ftojnë gjyrën kafe e mendojnë si një të konsumushme. A, të ngrënqme. Dhe në fakt, në tre kohë të fundit, përveç se i gjejmë shumë të bukur, flokë për bëhet gati, e shumë dhe në pamit të bukur, ma të lëvoren si për të lëmuar, ma të verdhën, momentin që e qanë e prete hanë, ajo është si sfungjer. Jo, kur më sumer me pamit e jashme, sepse jam i bindur që në 30 kokra që kemi këtu, po të qajmë gjithë dojnë me krim. Si ka mundësi, do më thërë, më shpiko pak një fenomen, si ka mundësi që disa fruta i sulmon në krimbi, dhe i sulmon shumë, dhe kryesisht ftojnë, unë gjithmonë kam qelluar që ta gjej me krim brënda, dhe si ka mundësi në njerë tjetër nuk e gjej. Shiko, problemi infekcionit nga krimbi në varet edhe nga kushtet e motit e... Pra, do e thëja, është një mirë, për është një keqë? Shiko, ka dy gjëra. Të jenë të infektuar me krim do të thotë që se mbërë spërkatje fare. Pra, nuk është edhe në përgjithësi nuk aplikohen spërkatje, duke qenë se i kanë temë të veçuara.
ndoshta në pjesën masive ku kemi të bëjmë me pemtore kështu, aplikohen spërkatja dhe e komandojnë infeksionin nga krimi. Te ftoj nuk mund ta dallosh, po s'mund ta dallosh edhe mollat e një gjë tjetër sepse krimi do rritet brenda hapësirës së frutit. Diçka tjetër është që për sa i përket spërkatjeve, në përgjithësi duhet të bëhen kur bëhet fjalë për të pasur një frut i cili do të ruhet gjatë, se ndryshe me krimin brenda ai nuk do të ruhet. Sigurisht. Krimi çfarë ndihmon? Ndihmon në fazat e para sepse një frut me krim do bëhet më i ngrënshëm shumë më shpejt se sa kërkon një çik mundim, po nuk është se ka ndonjë problem. Nuk ka asnjë mëso ta heqim pjesën e krimit. Sot kur bëhet kaq shumë presion që përdorimi i pesticideve mbetjet që lën pesticide dhe kështu me radhë dhe ti sa po thua ka një krim, thua të paktën jam i sigurt që këtu nuk kemi të bëjmë më me pesticide sepse ndryshe nuk do ishte krimi. Ka të mirën dhe kështu që kemi një avantazh edhe nga kjo pjesë, por pra të gjithë le të turremi tek tregu dhe dëgjojmë ato që kanë krim brenda. Në përgjithësi ftoj ata që i tregtojnë, ju heqin atë që është një push që përmbajnë këto që kanë një push, po mund ta vënë. Është dukshme tek pushi dhe në përgjithësi e fërkojnë këtë e heqin, mjafton me pak ujë të ngrohtë dhe me një fërkim hiqet shumë lehtë, edhe në shtëpi nëse kanë me bezdi mund ta heqin këtë dhe mund ta mbajnë. Edhe kam përshtypjen që ky ftuar është i mirë. Po, ajo më varet sepse kur e pyetën njërin do një mollë apo dy gjysma, tha unë do dy gjysma se e shikojnë nëse është e krimur apo jo. Zgjuar. Gjigja do ishte më mirë. Duhet ta shohim, duhet ta hapim edhe ta provojmë. Ja, po e testoj. Kjo duket më të krim, jo, kjo duket. Ja, zgjidhet ti njëza. Tani unë nëse blej ftuar, sepse kështu e gjej në treg. Shumicën e rasteve. Mund ta blej unë këtë lloj? Shiko, ne mund të flasim. Edhe mund ta ha? Shiko, këto duken që janë ftoj vendi. Një e dyta ftoj sado që është bërë përpjekje e madhe me vite, me shekuj, për ta kthyer në një kultivar, domethënë, jo të egër. Atë ftoj mund portretizohet me një fjalë, është gjysmë i egër. Gjysmë i egër, po. Për shkak të natyrës së tij të ruajtjes së të trashëgimnisë, të asaj që ne quajmë si germoplazm të një organizmi, në rastin tonë të frutit të ftojtë, i cili është i vështirë për t'u ndryshuar, për t'u bërë më i mirë. Në përgjithësi janë bërë ndërhyrje, sidomos po u konstatuar direkt që është jo i krimbur, po. I krimbur më nuk pas ka kushtet. Ishte gjithë një zë. Po. Megjithatë, këtu kemi të bëjmë me ky është i krimbi i famshëm, po. As sa bukur që të dukej. Jo, po s'ka ndonjë gjë të keqe. Ne thamë që është i mirë, por është me krimbë. Po. Au. Shumë mirë. Atëre, në fakt është punuar shumë me kultivaret. Dhe një ndër punët është bërë që sot ka kultivar që mund të konsumohen si një mollë, si një dartë. Dhe është punohet në këtë drejtim. Në fakt ato duhet të jenë shumë më të shijshme, në fakt se sa të konsumosh një ftua të pashartuar le të them. Pra është tentuar që të bëhet në këtë mënyrë. Në përgjithësi ftoi shartohet, shërben vetë si nënshartesë, e kupton? Dhe ndërsa vetë rregullimi i ftojt bëhet vetëm me shtim, me pjesë me deg, duke hequr një deg dhe duke e mbjellur. Prandaj dhe nuk ekziston mundësia e shartimit të vetë ftojt për të sjellë një kultivar më të mirë. Ndërsa vetë si nënshartesë, që është një nënshartesë shumë e mirë për dardhën, sepse do ndaj bëjë dardhat pak më të mëdha, me një shije më të mirë, më të forta, edhe më të forta. Edhe më cilësore. Tani, përsa i përket farave, dy fjalë për farat, që dhe ato janë një burim i mirë i elementëve ushqyes. Në përgjithësi, farat për organizmin e njeriut janë toksike. Pra, përdorimi i farave mund të kalojë në përpunime farmaceutike dhe për nevoja shumë të veçanta, po përdorimi i tyre është toksik. Mirë, falenderojmë shumë Erdin. Falenderoj që ishe me në studio dhe na jep gjithmonë këshilla shumë të vlefshme për çdo produkt që ne të ftojmë. Falenderoj me agronomin Hajreddin Toca. Faleminderit. Ne do të ndjekim tani reklamat e po flasim për ftojnë gjatë ditës së sotme. Përshëndetje, unë jam Anjeza Maja nga emisioni Në Shtëpin Tonë. Ndërsa unë jam Floriana Galliu. Për të regjistruar në kanalin e Top Channel në YouTube, klikoni këtu. Ndërsa për të ndjekur videot më të reja të emisioni tonë, klikoni këtu.